Doshur, përshëndetje së pari të gjithëve dhe kjo që dëgjuam është një muzikë interpretuar nga Olion Kryezio. Olion, përshëndetje dhe mirëserdha. Mirëserdha gjitha. Faleminderit të ftoj të ulësh, të rahatosh. Mirëserdha në studion tonë. Faleminderit. Shikues të doshur, sot kemi me fol me Olion Kryezio, një voglosh i cili ka një pasion shumë të madh për muzikën dhe është i gjithanshëm, po themi ashtu. Olion, sa vjeçari je? Jam 14 vjeçar. 14. Kur ke filluar më marr me muzikë? Kam filluar që i vogël, për të kënduar edhe për instrumente që i vogël. Kam kënduar në për festa shkollore, në për festa familjare, e kështu. A e ke trashëgimi muzikën, a këndon dikush në shtëpinë tënde, apo ti e pare? Po, ka kënduar gjyshi jem, pastaj ka marrë profesionin e gjyshi tim Bobi jem, cilë është DJ që 21 vjet, pastaj kam njekur udhën e babait jem. Që është më marrë me muzikë? Me që ku ashtu krijt dita apo thuaj se me muzikë? Po, po, kam angazhime edhe në shkollë, po thuaj ishte një 3-4 orë rritë e muzika se më pëlqenë. A është fështirë nështë ta me shku edhe me qenë shkollë dhe më marrë me muzikë? Ju së fështirë se muzika gjithëherë me jepë pozivitet. Një të në ko, a Olioni i bjene dhe tupanet? Po. Cira të pëlqenë më shumë, Sinti apo tupane? Tupanin e kam hobi edhe Sinti është më i mirë. Pse është më i mirë për ty Sinti? Se ka muzikat të ndryshme edhe me jep energji pozitive. Po me Tupan, kur ke fillu me umësu në është ta me i ra Tupanet? Kam filluar që i vogël edhe kur ishëm në për dyqanet të muzikës, mu më tërheqë më shumë Tuponi edhe viglat të tjera muzikore. E pastaj? Ke fillu më mësu me Tupan, ke ndjek në i kurs, apo vetje mësu? Jo, vetje mësu. Vetje mësu? Talent në vetje. Autodidakt, ashtë që mësu është fatë. Po, merë pjesë edhe në për ahingjët të ndryshme. Po, kam marë pjesë për instrumente në Shqipëri, cili a ka një festival në borë këmëtar, edhe aty jam vlerësu me një qëmim. Qëfar qëmimi ke marë? Kam marë venin e tretë, qëmimin e tretë, dhe jam shumë i knoqër me atë qëmim, sepse ako borë këmëtorë dhe ako tërë shqiptaria. Cili instrument më ndonë që është më fështirë me umësu me i ra? Sinti apo Tuponi? Sinti është më fështirë, edhe Tuponi nuk më ka duftë fështirë. A bënë ushtrimi është shumë gjatë ditës? Po. So orë në ditë janë doa me përsenë? Po, për shemëll 2-3 orë. Po kështu kërë mbledheni me shokë, të shtirë me kënë shokët? Po, me shtinë edhe jam shumë i knoqër. A po cila janë komentet e tyna? Shumë komente pozitive, marë për e tyve edhe me thujnë bravo, me lavdojnë. A kena i melodi të preferu ma Ulan? Kam melodia në, se për shumë edhe, e kam Murra Fjallë, e cila është... Këngë e Shkurte Fejzës? Këtë e ki melodit preferume. Po të njëtë në kohë interpretuar edhe muzikë populora. Po. A është cilën muzikë është ndështa më fështirë me interpretuar të që është populora, apo kjo që është ndështa më e letë në kapje në notave? Populora është më vështirë, normal, por mua nuk më duke edhe bachë. Pse? A jë mësua, është ashtë edhe mua nuk e ki problem. Tashtë që apo du me të pytë është Tupanit, së orë në ditë, apo nuk ushtronë shumë për Tupanin? Nuk ushtronë shumë, veç kur
E kam thjesht hobi, edhe... A bën çdo ditë në përshtëpi zhurmë me muzikë? Po. A po ndonjë vëlla se motra jote ja merret me muzikë? Jo, në fakt vllavi nuk merret, ama merret babi im me mua me muzikë. Me muzikë. Kështu familje muzikon tash. Apo? Po. A të njëjtën kohë dhe këndon. Talentin për me këndu, kush ta ka vrejt? E ke vrejt në shkollë? E kam vrejt në urë të muzikës, e ka vrejt arsimtori jem, e kam vrejt edhe vetë, më kanë vrejtur edhe prindit e mi edhe qika migjës, e cila recitën më ka vrejtur, më ka thonë e ki një zë shumë të talentuar. Pastaj ti ke vazhdu me këndu? Po. Tash edhe këndon, po në dëgjova diçka që të pëlqen... Paraprakisht, babi jot na tregoi që të pëlqen mirua dhe qiftelisë. Po, qiftelisë, bunjeve elektrike, fyllit, kështu. Në mes qiftelisë, fyllit, bunjeve elektrike, atu po anlit edhe sintet. Prap sintet e zgjedh? Prap sintet. A nështë që është instrumenti i parë që ke fillu me mësu? Jo, instrumentin e parë e kam pasur të tuponin. Apo? Pastaj kam fillu me sintin. Po kështu në për kur të mbledhene, që fejsa familjare, që fejsa shkollore, ku kanë qef me të pa ma shumë? Në të panë, të këndu, në sënd? Të këndu edhe në sënd, po edhe në të panë pëse jo. A ke provu në njerë edhe me këndu për një të nku edhe me i rasindet? Kam provu edhe pëse ka shku gjithë shkanë rejua. Dhe me thonë, më nëshme i bodhe të dyja. Kërë jemi këtu të kënë, nga kënë do një këngëtar të preferumë? Kam këngëtorët edhe mëse jam veti fshatin Mleçan, i kam këngëtorët bete Sef Mleçanit, i kam shumë qef ata, edhe kënojnë e kanë zërin e bukurit qëli i përshëndesh. Cila këngë e tyllë nështë, a këna i këngë që kërë ata i interpretojnë, ty të pëlqanë mas shumë te? Po, është Krahina Tymve, me qiftelia shumë bukur, po edhe Krahina Gjushitem, e cilën e ka kënduar vetë, me pëlqenë shumë. Qëfar ndjenjë është kur kënën edhe isha që krejt një arsion me ty po kënaqën? Po edhe unë e gëzona dhe e gëzoj edhe publikën. A ke më mësu nëj instrument tjetër me lujt? Me qenë se ke ka qëmë instrumenta, cilin e synën? Cili është instrumenti radhës që ki qafë me mësu? Edhe të ponën e zëtëraj me tash, qiftelien, këtu. Qiftelin ke fillu me mësu? Po. Apo do këtë e mështirë kjo pjesë? Ju, me qifteli më kam pësu, më fillim, më kam pësu gjyshe, më ka do pak pështirë, po ju tërë. Sepse nëse e shetë prej televizionit, se e shetë dikën, do këtë pak sa e pështirë. Ajo, kërsitja e telave dhe akordimi, ashtë. A ke pos këtë pështypje ti që kam e qenë shumë a e pështirë? E këm pos, ama tani kër e këm kop vetë, atëherë më ka do këtë me letë. Po cila meloditje për nërgjima, shumë? Energji me jepë krejt me nërdit, popullure, si ato popullure, këngë të historike. Këto që janë pak ma ritmike, nështëta. Ta është përdo munduar, a ke mendu që në të ardhë me umarë me muzikë? Po, ka mendu me ka një muzikant shumë i mirë, edhe me hynë e stratë, pëse jo. A ke qef me luon pjesën e muzikës vetë si hobi, apo me bu të mënë ashtu profesion? Ja, të mënë profesion. Po, ta është e, që apo du me të pytën është, do të bësh i gjithan shumë, apo kemi u specializu me një fushë, sepse ke shumë talenta. Shumë, me të vërtit me kam thonë edhe prendit, por edhe në shkollë kam qef infermjerin. Po me thujnë, ose mjekësin, ose muziken. E ta është i cilin e ke vendosë? Po, muziken e këshalon si hobi, e mjekësia me përqen shumë. Me vazhë dhënë të ardhëmën, një mjak që është edhe muzikantë. Po. Ta që apë du me të pyta, a merë pjesë në përdoasma? Po, me bobin tem, bobi jam që është tash edhe maheret 21 vjetë muzikantë, ju bashkanë gjitëna edhe me jepë energji pozitive. Që shënë ato komentet e dasmorëve, ku shkënë e përdoasma? Shumë mirë, me lavdrojnë, me përqafojnë, shumë mirë. Apo i merë më shumë bakë shiqete, apo bobe? Si e të pruke. Dët, a kene i moment qka që të kujtojtë që të ka ndodhë në përdoasma? Por, ndoshme në porë, ka ndodhë pak si stres, ama nuk jam nëllë. A ke emocione kështë kur shko në përdoasma? Ju, nuk kam, tash, se në përdoshme në porë, dytën kom posë, ama tash ju.
Po kur dasmort ose pjesmarsit kërkojnë ndonjë këngë diçka. Po, po, se për shembull këngën e Hajrendin Poshen me Malypin Shëm, e cilën e kam promovuar te Studio Plisi, e cilën e përshëndes zotrin Xhemal Gjimbuçin, edhe Malypin Na Për Sufra, kështu. E ke për çfarë ato nga po? Shumë. Po dasmort, qysh ndjejnë kur çojnë që shumë. Je ka që i vogël, po ja plotëson dëshirat e tyra. Shumë mirë, shumë të gëzuar. A ke ndonjë shok që i bjen instrumente dhe kështu i bjen i bashk? Po, kam, nuk vin na për dashma, ama na për festa shkollore bashkan gjitëm. Po, kur i dëgjon të tjere duke lujt me instrumente, a thu për shambull e kësha bu të shto ma mirona? Po, me jep inspirim, me jep. A i vrej gabimet e tjerva, kur dëgjon muzikë? Po, i vrej edhe i vrej, ama nuk, nuk kam qef me, me fy ose me diçka tjetër. Po, për shembull, atë kanë thonë një rast kur e ke ditë që e ka bënë gabim, sepse na që nuk e dina muzikën, nuk e vrejna. Po, ka raste shumë se këngëtar ose instrumentisti ka bënë gabim, ama... E qësh mujna mi vrejt na qëto gabim, apo na mësën edhe neve, kur do të me ditë na që është gabim? Gabim gjatë akordeve, për shembull, e gabon një akord edhe fill vishi jam ose vishi një muzikon të evrejnë. E në të tjerët nuk evrejnë, është vështirë me evrejtë? Po, ju, për njëve si e kemë profesion ju, e për ju, për të tjerët zdi. A është edhe po. A ki qaf, për shembull, me vazhdu si këngëtar solo i vetëm, apo ki qaf mu kanë pjesën dhe një grupe? Po, edhe me grupë është shumë mirë, po edhe solo, por me grupë kam qef me Mutanikat mi, kam qef me bën një grupë edhe me vazhdu. A ka në i këngë audion që të emocionare ashtu? Po, janë këngët të liris, këngët... Patriotike, apo? Patriotike. Pse të emocionoj, sepse ti e shumë i vogël? Po, edhe kam... edhe kujtoj këta të farë dëshmurët edhe që kanë ro për lirin, që ne sëd e gëzojmë edhe festojmë. Kushtë ka mësu historinë, kështë përveç që e mësujmë në shkolla? Gjyshin, gjyshi, mësusi, kështu. Të mbojnë kështu ligjërat apo thamë për historinë? Po, me mbojnë për shemë edhe, po edhone për shemë edhe pës gjyshin tim, ose e pës nuk e lo arsëntorin me dollë për jure për ma spjegu. Qka të kalon në shtë ambresat e historia jonë, me qenë se vesejme këto? Po, më kalon... Qka të ka bu për shtypja ashtë? Më ka bërë për shtypje për kejt dëshmurët që ka nëro, dëshmurë për lirinë, kështu. A ka ndo një këngë që kur ti e interpreton të bënë munisi ëllë ashtë? Po, ka plët këngë që për shemëll arabike është shumë, shumë fantazi. Pse? Pse është shumë... Qka dalon për i tjerave? E daloj se tjep gjallëri, gjallëru është. Apo? Cila është nështë ajo pjesa muzikës ku të lojnë, ose ndonjë melodi që të lojnë më shumë bakshisha? Po, nuk e kumë cik asë njëherë, për këtë melodin tash përdojnë arabik, shot, kështu, difa. A bo është nëherë nërvës kështu në ajësan kërë jetë u lujtë muzikë? Ju, kur. Ose kur të vinë për shemëll me ta ndru diçka, me lip diçka tjetër? Po, kur me dërhynë për shemëll, kanë qef me baj gore me prejkin sintin nërvuzuna, se nuk kanë qef... Si nama herat. Nuk e lomë me ma ndërhy muzikën, sepse kam shumë hobi. Po për shemëll, kur je me një fejse dhe vjenë dikush ta kërkën një këngë, po ti... Ke dish me lu një këngë tjetër, atë nërvëzon kërë pjesë? Jo, nuk e nërvëzon, se por e luj të ati të kërkosit, ta një temen. Cira të janë kërkisat ma të qëtëdeqme që nështë ta më nëshme i marë? Po, kërkisat ka plët, kërkisat për shemëll, për shemëll, jë të i rosintave dhe të thetë, hajde që të këngë, pedua dhe, fillë, si ti në lisinte dhe të me këndu këngën. A ka për shembull në një fest që nuk e harron kur, ashtu që e kënaqë mas shumë te? Po, ka shumë dashma, edhe festa, për shembull festa, festivalin në Shqipëri, shumë jam kënaqë shumë. Qka ka bu në shta qaqë të paharushëm? Cilat jenë do elemente që ty
Te ti kam pos shumë rëndësi? Kam pos shumë rëndësi njerë respekti i njerëzëve, respekti dasmurët janë ko ti për aktiv, gjatë doshmes. E një rast kur pjesëmarrësit nuk janë aktiv, çka duhet me bu? Unë e vazhdoj profesionin tim, ama nuk jam edhe bashkë kënaqur me dasmurët. A ki për shembull ndonjë melodi që din që i bën ata më aktiv? Po, kam. Cila është ajo melodi? Arabike. Arabike. A është arabike melodia që nështë është më trendin e momentet? Po, ko, edhe arabike, por edhe shute nuk ban me arru. Edhe ajo po thuçi që i bën njerëz aktiv apo? Pse mendon, na jena popull që kena që muzikën, po pse mendon që bashkë të dyja janë? Të dyja janë, po tani edhe ka fundi na jo rap, kështu, edhe ata... Se për shembull, ok, shota është e jona, është kangë e jona, po arabiku, pse ka qëmë, sepse është kultur tjetër, është, mendojnë që është e njëjtë me tonën, apo qëfar? Po, mendojnë se është edhe njëjtë, por edhe jep energji pozitive, edhe është tepër shumë mirë. Qka të pengën, qka të këpjesë marsit? Ako në isen që ata e bojnë që ty të pengën? Ju, nuk i thamë, ose nuk më bojnë nervos korë. Ti punon me babin? Po. Qështë është, ose sa është fështirë nështë edhe ki pjesa me punu, me pas edhe partnerën puna, shto po ti të nku me pas edhe babë? Po, ja, shumë më diman. Shumë më diman. Me pas edhe partnerë edhe babin tem, nina ma i sigurët. A ka në i kritikë qëta e babi? Jo, amo... E mundujna zërimin për shembol edhe fillujna... Më shpejt, fillojna që dasmur të dolin sa me të knaqër. A ka në i moment diçka kur të babi të ka thonë me bu një kong tjetër, po tje ke bo një tjetër, se e ke di që qaj është të shku ma shumë? Po, ka post edhe kësi momente, por edhe babin do të me ndëgju. Qka i kështë thonë babi diçka? Në i sen që të bënë rëvaz, a i kështë thonë? Ju ama falenderoj shumë, se prindrit e mi... Për shkak të prindërve të mi, jam ku jam tash, edhe i thamë se të dua shumë. Sa bukur. A me ndonë që ja ke kalu babet, a ju? Edhe i zërë, më ja kalu babet. Se mu babet, pak më herët në ta që këta është ta më i talentume dhe është ma gjithë për fësherës, kështu. Ka instrumentit të ndryshme. A instrumentit që i lunë ti, i lunë edhe babet? Po, edhe babet i lunë, po. Cili instrument për qenë ma shumë ti me i lujt me babet? Me bobin, për shembull, ai qiftelisën e sintit. Edhe këndojnë i tjetën ko. Po, ndë një kong? A kina i kong preferu me kështu? Kam kong patriotike, kong... Po njo specifike, njo specifike. Dim që patriotike, se ko ke patriot? Po njo specifike, diçka. Specifike është, për shembull, Te Baloda, Piraki, ose... Vollën e shutës. Apo në aknojnë pak në shkoha? Në kinë zëngështë. Pse? Pse? A në shta ki emocione? Po, ola. Okej, nuk po të ngucëm. Jo, qka e bën në shta dveçant lidhjen tonë dhe me muzikën përveç që e ketë trash i gume? Qka me ndonë që të lidhë ma shumë me muzikën? Por kam, me dëvërtit është trash i guse edhe me jep energji pozitive. Energjia pozitive të lidhë më shumë me muzikën, apo? Po, kur shkon kështu në përdoasma, në shasi i fëtumë, ose në përfesa, a qëtin qdo herë me kënuëse me budi qka? Po, më shtin ko kërkesat e ndryshme, amo une nuk ja prishe, asë një dëshmë. Asë një pjesë marë, se që është atë. Një të në konë në studion a e kena dhe tupani në Ullon, që faktikisht e një omi vetë si tupan, po nuk i dim pjesë të tina, apo na i spjegon? Po, tupani nuk ka shumë elemente, edhe... Si ju thonë kësoj pjesës që njëhen faktikisht si shkopa ashtë? Po, shkopa edhe është këni më basi, ka më shumë basë. Cira është basë? Basë është kënej ka pjesa jeme. Okej, kjo pjesa e të i dokshme? Po. E kjo pjesa mbi si quhet, apo nuk ka ndë një amër? Ja, është drumë, edhe është e lëdhë. A është shumë i rëndë me majtë të pane? Jo, dhe, jo. Po përshamu, kur i bjenë për një kotë caktu me a lodhësh, a të lodhën durët, ose kjo pjesa se e kumpa që faktikisht mbahet edhe me këmpë, një të në kohë. Po, lodhë, është të lëshme, po mund nuk më lodhë,
se muzikën e duane. A ke provu, sepse di që tu po në shkon në bazë të masive të ndryshme? Po. A ke provu ndoshta sepse nuk po e di sakt cila masi është jetë tuponit, por më tani që kemi në studio. Cila masi është? Për mu ose për mushave edhe pak me të mëdha se unë. Pa ke provu ndo një tupon që u konë kështu pak më i madh? Po, ka posur, për shembull, tupangjime një dorëshëm edhe i kom thonë, gjithë që i vogël i kom thonë, a ban një herë, a ban një herë. Edhe pastaj? Pastaj ako shumë i rëndë për mu. A është problemi me, për shembull, me lume një tupan që është i masis më të madhe? Nuk ka dhe fështirë. A bën zhurmë më shumë? Po, bën, sa më i madhe, zhurmë më i madhe. Për shembull, a mundi me vrejtë se cili është më i mirë, kështu për nëse i ke 3-4 tupana të ndryshme edhe janë të llojeve të ndryshme. Për cili është më i mirë për ty? Është më i mirë është ai i lëkurës, por është edhe ky i modernë. E pse i lëkurës më i mirë? Lëkura është më i mirë sepse ka krismen ose bosin më të madh. Tash janë këta tupanat modern që po i çun edhe ti, pse mendon se janë buçi ka shumë trandu, sepse i kemi po të gjithë secili po thuajse. A mendon që pomja e jashtme? Është modern si pomja e jashtme, po është edhe ky si të dukshëm, ky si llastiki të dukshëm, edhe e ka bosin më të vogël, por s'ka problem. Tash e dim që dhe qoftë në përfesta të ndryshme, qoftë në parahingje të ndryshme familjare, personat që të ftojnë e kanë ndoshta një preferencë caktuar. Sa është vështirë ndërsa mu përputh me që ato që e dënë personi që t'ka ftu në atë fest? Po, po, nuk ka edhe e vështirëshme, se une këtë kërkisa i ngaj, kërkisa që mi bojnë dasmurt. Po, nëse ka ndo një këngë që ti nuk e din? A ka ndohë kësiroa se kur nështë akona i këngë që se ke dite dhe, ose na i melodi për thëmë kështo? Jo, nuk ka posë roste, edhe besaj se nuk dhe ndohë këngë. I din dhe me thonjë super. E ku që shumë sënë? Që shumë sënë faktikisht me lëdit, ndoshta? Por, unë e se pori kam fillu me telefon programe në telefon instalishe edhe Bobi jem me ka por se kam një talent veti edhe me mundësoj një send, ndoshta me vugër se këta edhe kam vazhdu edhe kure ka po Bobi jem se kam talent me ka registruar në kursin e muzikës cilën me jep mësim Petrit Kasnici që e përshëndetë i shumë, edhe pas kursit me duen pajise më të reja, edhe Bobi im me mundësoj pajiset më të mira dhe më moderne. Pas ta edhe ke fillu dhe me umësu. Po. Në të njëtë në kodë që ka pëtë me të pytë është, kemi po që faktikisht edhe në rraset saktu me personi që i bjenë sintit, që nuk më kujtu tash edhe si quhet, sintashe, apo? Sintashe. Në momentit që aktu me ndajlit, sepse ka nevoj për pak përshem. Po, pak përshem. A është shumë e vështirë kjo pjesa kur lovën gishtat? Po, është e vështirë, por me gjithat muzika diqysh. Se përshem, i bjenë për sa orë që aktu me? Po, po, ka. Me orë të tëra do të mi mshu sinta, apo ka pauzë. Përshem, gjatë asoj, sa pauzë, ose atë mjafton që ajo pauzë? Për ju edhe shumë, për mjaftojnë. Sa minuta të vinë për shambull? Për shambull, me pak se një urë. A ku asë i momente që asë në nështë nuk t'lojnë me pushu sepse dojnë, me njëherë me po asë muzikë? Po, me njëherë, po ka edhe asë i momente, për nuk ja u prishe i dasë mërë. Po, komentit e shukëve të kur t'kam po të umarë me muzikë, që shkanë qenë? Kanë qenë tipër pozitive, lavdota, kështë. Qka të bënë klumë të rëty në një fest, kërë i vetëse duke përformu? Me bënë klumë të rëtë se krejtë publike kanë sujtë e une dhe i baj edhe ata të lundur edhe vetën. Po komentit e familjarve? Shumë mirë, shumë pozitive, shumë... Atë përshamut kërë të mbledhen e... sepse, dirëza më të bitë qëka tjetër, kur të mbledhen e kështo qoftë në familje, qoftë në rrëtë të shëshërisë familjarve, a i a i që gjithmonë e bënë atmosferën? Po, është... Apo i a i lënë edhe ranin Bobit, në jarë? Po, edhe Bobit, po, kështu me rodë, se reciproke. Qësh një është nështë a i ma i riu në një grupë të tjilë, për shumë, kur shkonë me performu me Bobin? Po, një në adhonë shumë mirë, por me i ri, po, s'ka problem. A
Të afrojmë shtu ofer veti, sa të kanë gjasë drupa ka jo? Ka pak po. Se po mduko që pak po. Ka pak po, amo... Edhe shutë shusnia, babet? Po. Se ti e më i rio? Po. Qka të pëlqen, është ta... shumë të pjesa kur ishe që jenë njerës të u knaqë. A habitës në shtana i hartu i këshyrë? Jo, edhe shpesherë, por unë e knaqë në bashkë me ta. Ose ka oroste se knaqë në më shumë se ta. Pse knaqë është më shumë se ta? Se me bëlqen që ajo muzikë edhe knaqë në më shumë se ta. Na, kena me të po atash, sepse ti keme performu prap me send, edhe keme performu prap me Tufan, edhe një mesaj. Shka, kënë e kështë falendru për mes kam i drosun, edhe kënë e kështë thonë, qofë një kritiku se ditë shka? Po, e kështë falendru familjen te, me se me kam përkrojt gjithë dhe me kam nejtë mas, po ashtu momit edhe bobit tim, që i dua shumë, edhe një mesaj për muca nikat me, i kështë thonë që kur mosu nalni dhe një ki ondrat e tyre. Shikues të doshur, tash kemi me ndjekë muzikë, po njëtë në kumë, po falenderoj shumë Aulonin që ukon pjesë e jona aso, që kemi me ndoa këtë intervjist zbashku, edhe më pojullohem e shiju muzikën që ka me përfrumu Aulonin me Tufan edhe me Send, e na shihemi sërish, ju vazhdojnë të qëndroni me DTV-n edhe të gjem të kënë shumë, shia jene. Thank you.
kur jetë gjendur.